Ndalem pak të kjo, po. Më vonë, pyes pak edhe Catherine, cila ndodhet në Shqipëri për herë të parë, por si e pritet ftesën për të qenë në këtë koncert për Nën Terezën? I have sung in Albania a few times and kam kënduar në Shqipëri disa herë dhe isha shumë e kënaqur që më ftuan për të marrë pjesë në këtë koncert nga Mr. Tulumani dhe është një nder i vërtet për mua të këndoj në Shqipëri dhe të këndoj këtë muzikë të jashtëzakonshme. Ju jeni njohur më herët me historinë e Nën Terezës, se keni të njohur si shenjtore, personazh, jetën e saj? Yes, of course. Her po, sigurisht. Impakti i saj ka qenë ndërkombëtar. Ajo ka prekur të gjitha pjesët e botës. Dhe mesazhi i saj, sidomos në ditët e sotme, është paqe, dashuri dhe kujdes për njëri tjetrin dhe është jashtëzakonisht e rëndësishëm. Është e vështirë të këndosh në shqip? This is my first time singing in Albania. Kjo është hera ime e parë që këndoj në shqip. And it is incredible. I dhe është diçka e jashtëzakonshme. Dua të shoh më shumë shqiptar. The language is not easy. Gjuha nuk është e lehtë. I think I'm doing pretty well. Por besoj se ja kam marrë paksa dorën. Një çfarë do të performoni përveç himnit të Nën Terezës në I will also sing Gounod's Je veux vivre. Do të këndoj gjithashtu Je veux vivre. Summertime. Summertime të Bernstein. Sing, the Brindisi from Traviata. Dhe një pjesë të Traviatës së Verdit.